Organizatat e shoqërisë civile Ulqin i kanë dërguar këtë letër sekretariatit për veprimtari shoqërore të komunës së Ulqinit. Organizatat joqeveritare me seri në Ulqin kanë analizuar rrethanat e përgjithshme në nivelin lokal dhe atë shtetëror. Kur bëhet fjalë për raportet dhe obligimet e veçeverisë lokale ndaj Ulqeve, ju parashtrojnë këto kërkesa. Në një, që sa më parë të ndërmerren veprimet përgatitore për shpalljen e konkursit për ndarjen e mjeteve Ulqeve lokale për vitin 2014. Në ndë, arsyetim, koha që nevojitet për të mbledhë komisioni për të saktuar prioritetet e konkursit, për të formuluar tekstin, për të shpallur në mjetet e informimit, pastaj afati prej 30 ditësh që konkursi qëndron i hapur, puna e komisionit në kontrollin dhe vlerësimin e projekteve, publikimi i rezultateve, hartimi i kontratave dhe nënshkrimi i tyre dhe në fund pagesa e granteve të fituara, mund të jetë me zgjasje deri në fund të vitit kalendarik. Që të realizohen punët operative nga pika e parë, ju përkujtojmë se komuna më parë duhet t'ju paguajë OJQ-ve pjesën e mbetur 50% nga viti i kaluar, në mënyrë që ata të përmbyllin kornizën financiare të projekteve të filluara. Duke vlerësuar se komuna Ulqinit në organizatat e shoqërisë civile llogaritet si një partner serioz që në përkushtim punojnë në ndërtim, zhvillimin dhe afërmitetin e komunitetit lokal, besojmë se këtë kërkesë do të shqyrtojnë me prioritet. OJQ-t lokale